Afër 36.000 udhëtarë me 6.000 autovetura kanë preferuar të lumturohen me tragete nga dhe drejt Durrësit gjatë muajit mars të këtij viti, bën të ditur autoriteti portuar. Nga të dhënat operative, mësohet se numri i kamionëve dhe trailerëve që kanë shfrytzuar tragetet për mallrat e importit dhe eksportit ka arritur në 6.861. Së bashku me autoveturat personale të udhëtarëve, numri i përgjithshëm i automjeteve në tragete gjatë një muaji ka kapur shifrën 12.804 mjete gjithsej. Ndërsa numri i udhëtarëve në hyrje drejt Durrësit dhe në dalje drejt porteve të Barit dhe Ankonës është thuajse i barabartë me njëri tjetrin, afërsisht 18.000 udhëtarë secili. Ndërkaq, në qytetin bregdetar kanë bërritur dhe rreth 500 autovetura më shumë se ato që janë transportuar nga udhëtarët me tragete në anën tjetër të Adriatikut.